pas dëshmisë të bashkëpunëtorit të drejtësisë si Sartan Tafani. Prokuroria e posaqme pritet e njës letër përosit të autoritetet ndërkombëtare për të pakten dy linja të trafiku të drogës. Bashkëpunimi me të huajt mund të hedhë dritë në birole dhe personat e përfshirë në shqitin e lëndëve narkotike dhe emrat e personave që kanë dalë pas dëshmisë të Tafanit. Artan Tafani, autori grabitjes së 30.000 eurove në Tiran, Rëfeu 6 vrasje, 4 në Shqipëri dhe 2 në Greqi të organizuar nga grupi kriminali drejtuar nga Lajert Hadjiu. Këj fundit ndodhet në Burg në Greqi, ndërsa pala shqiptare po punon për ekstradimin e ti në vendin tonë.